dua të falenderoj të gjithë qytetarët e Shqipërisë e veçanërisht të Tiranës që dje morën pjesë masivisht në zgjedhje dhe Tirana në fakt po i prind ndryshimit. Rezultatet që erdhën nga dega 10 në Tiranë me votimin elektronik janë të jashtëzakonshme. Partia Demokratike është rritur me 30%, ka një rritje me 1200 vota, ndërkohë që Partia Socialiste ka rënë me 200 vota. Unë ftoj të gjithë numërusit, të gjithë vëzhgusit të vazhdojnë të numrojnë me vendosmëri. Rezultatet në çdo kuti votimi tregojnë pikërisht këtë trend. Tirana po i prind ndryshimit. Tirana do të vazhdojë të ketë një ditë me diell si ajo e djeshmja dhe unë ftoj që të gjithë, që të vazhdojmë të numrojmë, të vazhdojmë të ndryshojmë sepse ardhmja për Tiranën e për gjithë Shqipërinë do të jetë më e mirë. Shqipëria po fiton, Tirana po fiton. Ju faleminderit. Unë mund t'ju përgjigjem gjitha pyetjeve që ju doni, por besoj që njësia 10 është rezultati më i mirë i pasqyrës se si do të jetë Tirana. Rënje për Partinë Socialiste me 200 vota, rritje për Partinë Demokratike me 1200 vota, rritje 30%. Besoj që me qetësi të gjithë do kemi dhe rezultate të tjera në vazhdim. Shumë faleminderit.